Një më rikthyer sërish në studion e Breaking, tashmë fokusin do ta kemi tek bilanci. Viti 2022, një bilanc tashmë sa i takon abuzimeve të kryera kryesisht tek fëmijët. Për diskutuar lidhur me këtë temë, do të kemi në një lidhje të drejtë për drejtë me studion e Breaking, Borana Dine, psikologe. Zonja Dine, faleminderit që jeni pjesë e Breaking. Përshëndetje, kënaqësi. Zonja Dine, cilat janë për gjatë vitit 2022 ato ngjarjet më të bujshme, të cilat kanë të bëjnë me abuzimin tek moshat e mitura? Fatkesisht më duhet të them që kemi pasur ngjarje sërish këtë vit, edhe pse me dëshirën më të madhe është që të kemi numër në rënje sërish kanë bërë bujë raste të mëdha. Nga zyrat e CRCA-s, të paktën më duhet të përmend që kemi një së rastesh, por dy apo tre janë diçka pakës më kaotike, më të vështira dhe më me masa më imediate që duhet të merreshin, vetëm të merreshin në mënyrë të menjëhershme. Unë duhet të përmend pak rastin e Libohovës, në të cilën një vajzë është përdhunuar nga xhaxha i saj. Duhet të përmend një djalë të vogël, 8 vjeçar, para një viti në Fier që u vra nga komshiu i tij. Dhe mund tjetë edhe abuzuar seksualisht. Më duhet të përmend rastet të tjera të cilat fatmirësisht kanë shkuar deri në stadin e ngacmimit seksual, por fatkesisht edhe ata fëmije kanë përjetuar që të sot ngacmim seksual. Më duhet të përmend po prap një rast i cili ka ndodhur në Durrës, ku ka qenë babai i cili ka abuzuar me fëmijën e tij. Pra, kemi raste realisht shumë pompoze, shumë të vështira, shumë timide dhe absolutisht një ndër gjërat më të vështira për të kaluar tek fëmijët mund jetë abuzimi seksual lidhur me traumat avantgjata që mund të ndodhin. A mund të kalohet, zonja Dine, ju si psikologe, se i takon këtyre rasteve, rastet e abuzimit të fëmijëve, cila është ajo procedurë që duhet të ndjekur në mënyrë që të trajtohet edhe të qetësohet psikologjikisht fëmija i cili ka qenë viktim e kësaj dhune? Timi realist është një proces që kërkon periudhë shumë të gjatë kohore, pra janë raste ku përveç delikatesës, kemi të bëjmë me një trajtim të jetë afatgjatë, por për te të gjithave kërkohet pa dyshim një terapi afatgjatë me psikolog, ndjekje e vazhdueshme. Kërkohet mbase dhe është e rëndësishme shumë që fëmija të largohet nga vëndi i ngjarjes, ndoshta edhe nga shtëpia, nga qyteti, sepse edhe stigmat, edhe turpi, e gjitha me radhë lejojnë që fëmija të ketë përveç ati problemit më të rëndësishëm të ketë edhe problematikat të tjera që lidhen me këtë proces. Mund të themi po prapë që mbështetja familjare është shumë rëndësishme, mbështetja e miqve, përshtatja me mjedisin e ri, mund të jenë indikator për të letësuar dhe për të ulur pak dozën e fuqisë së madhe të traumës që ka lënë tek fëmia. Zonja Dine, vetëm pak momente do ta vazhdojmë bisedën së bashku, do të na bashkohet në këtë bisedë dhe zoti Altin Azizaj. Zoti Azizaj, faleminderit dhe kënaqësi. Jemi duke diskutuar me psikologen zonjën Dine sa i takon në pjesës abuzimit tek fëmijët e mitur. Menjëherë sapo zonja Dine të jap argumentet e saj sa i takon në trajtimin e anës psikologjike, do të kthehemi tek ju dhe tek rastet për gjatë vitit 2022. Po zonja Dine. Faleminderit. Siç po thoja, janë arsyetime të mëdha, mënyra se si mund të ndikoj pak pozitivisht largimi i traumës tek fëmia, por duhet të ketë patjetër rëndësi shumë të madhe mbështetja nga familjarët, të tregohet, të flitet për abuzimet seksuale, të flitet për edukimin seksual, të flitet në shkolla, të flitet në familje, të flitet në mjedis, në shoqëri, të mund të ketë një indicie pozitive i gjithë ambientin në të cilën një fëmijë i cili mund jetë prekur nga ngacmimi apo abuzimi seksual, sepse të dyja kanë peshën e saj të rëndësishme, të tregohet që viktima nuk ka faj. Viktima është viktim, fajn e ka dhunuesi, fajn e ka abuzuesi, dhe vetëm e gjithë që duhet bëtë është mbështetja, absolutisht thras fort për terapit psikologjike të cila duhet jenë në aspekte dhe në afatin ko zjatje të afat gjatë, dhe pa diskutim mbështetja primare e familjes.